Të nderuar teleshikuesët, dashur më Krishtin javë ku takuam përsëri në emisionin Besimi Krishterë Orthodoks. Ky është emisioni i 7. Emisionin e kaluar folëm për misterin e falënderimit hyjnor dhe misterin e pendim rrëfimit. Përsëri në këtë emision do të flasim për të tjera mistere, që si shtam janë 7 në kishën tonë ortodokse, për misterin e priftërisë, misterin e martesës dhe misterin e evqelisë. Çfarë është misteri i priftërisë në kishën tonë ortodokse? Veç shpëtimtari Zoti ynë Jezu Krisht, i cili u dërgua nga Ati si apostull bashkë me Shpirtin e Shenjtë, zgjodhi bashkëpunëtor, pra disa besimtar në atë kohë dhe quajti apostull, dhe fjala apostull thotë të dërguar. Dhe ju dha atyre hir dhe autoritet të kryejnë misteret e kishës dhe të parapin lajmin e mirë pra mësoj popullin e Perëndisë në të gjithë kombet. Por apostujt, këtë hir apostolik për të mbikëqyrur kishën, për të kryer misteret dhe për parapur lajmin e mirë, mësuar popullin e Perëndisë, ja lanë disa kandidatëve të tjerë. Dhe këtë bën duke transmetuar hirin apostolik me vënien e duarve të këta të tjerë besimtarë. Prandaj misteri i priftërisë në kishën tonë ortodokse është një ceremoni e shenjtë në cilën episkopi, i cili ka trashëgimin apostolike, vë duart mbi kandidatin i cili është thirrur për të bërë klerik në kishën tonë ortodokse. Dhe në këtë moment Shpirti i Shenjtë zbret dhe e bën të aftë kandidatin, pra të marrë përgjegjësinë dhe shërbesën priftërore, pra të mbikëqyrë kishën, qoftë është episkop, po ashtu të kujdeset për popullin e Perëndisë, qoftë është prift edhe diak, dhe të kryejë misteret, qoftë është episkop dhe prift, dhe të mësoj popullin e Perëndisë. Pra, siç thash, në këtë mister episkopi thot një lutje të caktuar dhe Shpirti i Shenjtë zbret mbi kandidatin. Dhe gradat priftërore në kishën tonë ortodokse janë 3: grada e episkopit, grada e priftit dhe grada e diakut. Episkop do thot mbikëqyrës, pra ai që mbikëqyr kishën ose episkopatën ose dioqezën, dhe kemi edhe gradën priftërore i cili është bashkëpunëtor dhe ndihmës i episkopit, kemi edhe gradën e diakut i cili ndihmon edhe episkopin edhe priftin. Prifti zbaton të gjitha misteret përveç dorëzimit priftëror që e ka vetëm episkopi dhe shenjtërimin e një kishe. Kurse diaku shërben dhe ndihmon, siç thash, episkopin edhe priftin, shërben rreth altarit, por ai nuk i kryen misteret siç mund t'i kryejë episkopi edhe prifti. Kur një kandidat thirret për të bërë prift edhe diak, mjafton një episkop i dioqezës, por nëse thirret dikush i cili ka gradën priftërore për të kaluar në gradën e episkopit, atëherë duhet patjetër të jenë 2 episkop ose 3 episkop. Po kush janë kriteret që dikush kërkon të bëhet klerik në kishën ortodokse, sidomos episkop, pra është grada e parë dhe që ka përgjegjësinë më të madhe në kishë. Këtë na e thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Timotheut. Nëse dikush dëshiron të bëhet episkop, punë të mirë dëshiron. Duhet pra që episkopi të jetë i paqortueshëm, të jetë i kthjellët, i arsyeshëm, i ndershëm, mikpritës, i aftë, i jap mësim, të mos jepet pas verës, të mos jetë i dhunshëm, të mos jetë lakmus i fitimit të turpshëm, por i butë, jo ngridavec, të mos doj paran, të mos jetë i posakthyer në besim, që të mos i rritet mendja dhe të bjerë në gjykimin e djallit, por duhet që ai të ketë dëshmi të mirë dhe nga të jashtmit, që të mos bjerë në turp dhe në grackat e djallit. Por në kishën tonë ortodokse, episkopët janë të pamartuar, kurse priftërinjtë dhe diakon mund të jenë të martuar ose të pamartuar. Duhet dim se deri në shekullin e 4 edhe episkopët në kishën tonë ortodokse mund të ishin të martuar, por mbasi kisha doli nga persekutimi dhe filloi organizimi i institucionit të kishës, pra kisha tani kishte edhe prona në administrimin e vet, atëre kisha në urtësinë e saj vendosi që episkopët për pasur një administrim sa më korrekt të pasurisë së kishës dhe mos ja lini trashëgimi fëmijëve të tyre, familjes tyre, pra mos kisha abuzime, atëherë vendosin që episkopi të vinë nga klasa murgjerore, pra të jetë i pamartuar. Kurse 2 gradat e tjera priftërore, prift edhe diak mund të jenë të pamartuar ose të martuar në kishën tonë ortodokse. Dhe kjo gjendje shoqërore vendoset para sa të marrin hirin priftëror. Nëse marrin hirin priftëror diak ose prift, ata patjetër nuk duhet të ndryshojnë këtë gjendje shoqërore, nuk mund të martohen më dhe duhet i qëndrojnë besnik familjes tyre. Pra, kjo është arsyeja që si thash në kishën tonë ortodokse ka klerik të pamartuar dhe të martuar. Vetë apostulli Pavli ka thënë: "Këtë po ju them si leje, jo si urdhërim, sepse do doja që të gjithë njerëzit të ishin si unë, pra të pamartuar, por secili ka dhuntin e vet nga Perëndia.
Njëri kështu e tjetri ashtu. Ashtu siç ishin dhe vetë apostujt e Zotit Krisht, disa ishin të pamartuar, disa të martuar. Për shembull, apostoll Petro ishte i martuar, apostoll Pavli ishte i pamartuar. Kurse për diakonët dhe priftërinë, apostoll Pavli thot këto kritere. Gjithashtu, djaku do të jetë dinjitos, jo me dy faqe në fjalë, të mos jepen pas verës së tepër, të mos lakmojnë fitime të turshme, duke ruajtur misterin e besimit në ndërgjegjen e pastër. Dhe këta le të vijen më parë në provë, pastaj ta kryejnë shërbesën, por të jenë të paqërtueshëm. Gjithashtu, gratë e tyre të jenë dinjitoze, jo shpifarake, të kthjellta, besnike në gjithçka. Djakët të jenë burra të një gruaje të vetme, të qeverisin mirë fëmijët dhe shtëpinë e tyre, sepse ata që kanë kryer mirë shërbesën fitojnë një shkallë të mirë dhe guxim në besim në Krishtin Isu. Tham që në kishën tonë ortodokse ka 3 grada priftëror, episkop, prit dhe djak. Por shikojmë që në kishën tonë ortodokse ka dhe grada tjera, mitropolit, kryepeshkop, patrik. Këto nuk janë grada priftërore, por janë grada administrative në kishë, sepse gjithë episkopët në kishën tonë ortodokse janë të barabartë, pra kanë të barabartë ose janë të njëjtë në hijen apostolik. Por për shkak të administrimit të kishës dhe territorit saj, atëherë kemi dhe këto grada administrative të mitropolitit dhe të kryepeshkopit. Kryepeshkopi është ai që mbikëqyr ose gjithë kishën së bashku me mitropolitët dhe episkopët ndarë në mitropoli ose në episkopata dhe në dioqeza dhe përfaqëson kishën lokale me gjithë kishat e tjera në botë. Por kisha jonë ortodokse drejtohet nga një sinod. Sinodi është një mbledhje e përbashkët, ku kryepeshkopi bashkë me mitropolitët dhe episkopët, të cilët janë antarë të sinodit, marrin vendime për mbarvajtjen e kishës. Prandaj dhe marrëdhënia në kishën tonë ortodokse ose drejtimi i saj ka një karakter demokratik, pra në bazë të votës. Dhe në këtë mënyrë drejtohet kisha jonë ortodokse. Del një pyetje, pse të krishterët ortodoks i puthën dorën një prifti? Kjo është një traditë e vjetër dhe kjo bëhet në respekt të hirit priftëror që ka marrë prifti. Pra, neve i puthim dorën një prifti sepse prifti kryen misteret e kishës. Dhe në mënyrë të veçantë, prifti ose episkopi merr trupin dhe gjakun e Krishtit dhe ja u jep besimtarëve. Pra, to duar që kanë prekur trupin dhe gjakun e Krishtit patjetër ka marrë hirin e Zotit, prandaj dhe ne i puthim. Aq më tepër ata me duart e tyre ose me dorën e tyre të djathtë bëjnë bekimin, kurse episkopi dhe me të dy duart bekon sepse ai është ikona e plotë e Krishtit dhe ka të plot hirin kryepriftëror. Shon Kozmaj në predikimet e tij thoshte, nëse përpara me do dalë një prift dhe një angjëll, unë do t'ulem të përshëndes në fillim priftin, pavarësisht se ëngjëlli nga ana shenjtërisë mund të jetë më i lartë se prifti, por detyra që e bën prifti nuk e bën një angjëll, sepse vetëm me lutjen e priftit hiri i Shpirtit Shenjtë zbret mbi altarët e kishës dhe transformon bukën dhe verën në trup dhe në gjakun e Krishtit dhe kryen misteret e tjera të kishës, të cilët janë të nevojshme për shpëtim. Pavarësisht se ëngjit janë shumë të pastër nga shenjtëria dhe adhurojnë pa pushim Perëndin dhe shërbejnë në altarin qiellor, por dhe në altarin e çdo kishe, prap ata nuk mund t'i kryejnë misteret. Këtë të drejtë Zoti ja ka lënë vetëm njerëzve dhe në mënyrë veçantë priftërive. Po ashtu Shën Kozmaj vazhdon dhe thotë, nëse përpara meje do dali një prit dhe një mbret, unë përsëri do purulem përpara një prifti, sepse mbreti merret me të dheshmet, kurse prifti merret me qelloret. Është ikon dhe përfaqësues i mbretit qellor. Prandaj kjo është arsyeja që ne përulemi me respekt përpara një episkopi dhe prifti dhe klerikun kishën tonë ortodokse dhe ju puthim duart atyre dhe ju marrim uratën ose bekimin. Në kishën tonë ortodokse, siç e shikojmë, klerikët vishen me të zeza. Kjo është një trashëgimi nga klasa murgjerore, sepse murgjit në atë kohë, flasim shekujt e parë të krishterimit, në shenjë zije pendese vishin me të zeza. Edhe më vonë, klerikët e morën këtë për të dhënë kuptimin se ata janë të përkushtuar Perëndis, por mbajnë zgjidhje për mëkatet e popullit Perëndis. Por kur ata kryen shërbesën në kishën tonë ortodokse dhe sidomos në liturgjinë hyjnore, i keni parë që vishen me rroba të tjera dhe këto rroba kanë patjetër kuptim simbolik, por ajo çfarë është e përgjithshme është se në liturgjinë hyjnore ne kemi hyrë në mbretërinë e Zotit, pra jemi shkëputur nga kjo botë, bota ku neve duhet të qajmë për mëkatet tona dhe mbas asaj jete
e pastaj në do hyjë në mbretërinë e Zotit ku nuk do ketë më lodh dhe i dërim. Këtë kuptim na jep edhe veshja e klerikut, pra veshja me të zeza. Por rroba e zezë që veshin klerikët është në dy forma, kemi anterin edhe rason. Anteria, si thash, vjen nga tradita murgjërore, kurse raso vjen nga një tjetër kuptim, pra rason e mbanin njerëzit e urtë ose gjykatësit. Kështu që prifti, përveç se është një njeri i cili mban zi për mëkatet e popullit, por është dhe një njeri i urtë dhe ka aftësi për të mësuar fjalën e Perëndis, urtësinë e Perëndis. Në kishën tonë ortodokse, kleri ka dhe një pamje të jashtme, mban mjekër, dhe kjo dallon nga klerikët e kishave të tjera, sepse edhe mjekra është një shenjë e urtësisë, e mbanin gjithmonë filozofët, por mjekra është dhe shenjë e burrisë. Vetë Zoti ynë Jezu Krisht ishte një mashkull me mjekër dhe vetë episkopi, prifti, djakun kishën tonë ortodokse është një ikonë e Krishtit, prandaj ai duhet të mbajë mjekër. Dhe në këtë mënyrë ai jep një figurë të plotë të priftit. Dhe në kishën tonë ortodokse, gratë, pavarësisht se kanë një nder dhe respekt të veçantë, nuk mund të kryejnë shërbesën priftërore. Nëse ju keni dëgjuar se në kisha të tjera të cilët nuk ka lidhje me kishën tonë ortodokse, mund të ketë gra episkope priftëresha ose diçka tjetër, kjo është bie ndesh me shkrimin e shenjtë dhe me traditën e krishtërimit ortodoks. Por le të flasim edhe për diçka tjetër. Përveç klerikëve në kishën tonë ortodokse, kemi edhe klasën murgjërore. Ndonë se murgjëria nuk është konsideruar si mister në kishën tonë, murgjëria ka luajtur një rol të rëndësishëm në historinë e krishtërimit dhe vlerësohet shumë lart në kishën tonë ortodokse. Në traditën ortodokse, murgjëria është konsideruar si një dhuratë personale e Perëndis tek individ të ndryshëm për shërbimin e trupit të Krishtit. Thirrja murgjërore është një thirrje për pendes personale, në një jetë të përkushtuar vetëm Perëndis. Virtuti kryesor i krishterë i dashurisë përmbushet tek murgjëria, sepse murgjit janë dhënë 100% Zotit. Apostol Pavli tha, nëse një grua është e martuar, ajo duhet të shërbejë edhe Zotit edhe burrit. Dhe ana tjetër, nëse një burrë që martuar do të shërbejë edhe Zotit dhe gruas, por nëse është i pamartuar, do të shërbejnë 100% Zotit. Prandaj, edhe murgjit janë njerëz të cilët janë të mbushur plotësisht me dashurinë e Perëndis dhe nuk mund të zër vend në zemrën e tyre një dashuri tjetër që t'ia tejkalojë këtë dashurie. Prandaj ata shkojnë dhe largohen nga çdo lidhje kësaj bote, edhe e bekuar siç është martesa, dhe nga çdo kënaqësi, edhe ato që nuk janë mëkatare, por të kushtuar tërësisht Perëndis. Por kush është arsyeja që dikush shkon të bëhet murg? Arsyeja se ai ka një ndjeshmëri të madhe për mëkatin. Ai e ndjen mëkatin, jo vetëm mëkatin e tij, por dhe mëkatet e njerëzve, dhe kërkon t'i flijohet dashurisë Perëndis që me lutjen e tij, me pendesën e tij, Perëndia të falë jo vetëm mëkatet e tij, por dhe mëkatet e botës. Prandaj murgjit janë shumë të vlefshëm në kishën tonë ortodokse dhe janë ata që furnizojnë edhe episkopët e kishës, sepse si thamë në fillim, nga klasa murgjërore dalin edhe episkopët, të cilët duhet të jenë tërësisht të përkushtuar në shërbim të kishës. Murgjit në kishën tonë ortodokse kanë këto kritere. Ata duhet të jenë të bindur tërësisht nga igumeni, duhet të jenë të papronë dhe duhet të jenë një virgjëri të plotë. Tradita murgjërore ortodokse ka 4 rangje klasike të cilët praktikohen si për burrat edhe për gratë murgesha ose murgjë. Është grada e parë kandidati për të bërë murg, ai thirret për të provuar në një manastir dhe zakonisht kjo mund shkojë në një periudhë kohë 3 vjet ose diçka më shumë. Kjo varet nga igumeni, nga ai që drejton një manastir dhe heton frymërat. E dyta është rasombajtësi, i cili ka akoma përpjekje për të bërë, sepse ai është akoma i angazhuar në jetën murgjërore, pra akoma është i provuar, i është dhënë një mundësi më shumë. E treta është skima e vogël, pra ai tashmë është futur në klasën murgjërore dhe pastaj është urdhri i fundit është skima e madhe. Në kishën tonë ortodokse nuk kemi urdhra të ndryshëm murgjëror, siç shikojmë në vende të tjera, por kemi mënyra të ndryshme murgjërore. Për shembull, kemi asket, të cilët jetojnë vetëm ose me një grup shumë të vogël personash, por kemi edhe një jetë të përbashkët, jetën murgjërore. Dhe të gjitha këto janë rezultat i zhvillimit organik të hirit Perëndis, i cili në njerëz të ndryshëm e forma të ndryshme për shenjtërimin e tyre.
Pra, të dashur më Krishtin dhe të nderuar teleshikues, me pak fjalë, këto janë ato çfarë mund të themi për misterin e prifterisë. Por le të vazhdojmë të flasim dhe për misteret e tjera që siç thamë do të flisim në këtë emision dhe të flasim për misterin e martesës. Misteri i martesës është një ceremoni në cilën prifti, episkopi, bekon burrin dhe gruan dhe i lidh ata në martesë. Ata marrin hirin e Perëndis për të bashkuar dhe për qenë një njësi dhe aq më tepër nga ky bashkim ata të kenë mundësi të përforcohen në dobësitë e tyre, të përmbushen në dobësitë e tyre dhe martesa të jetë një shkallë për të vajtur tek Zoti, prandaj quhet edhe mister, por dhe nga kjo martesë të dalin edhe fruta që janë fëmijë që më vonë këta do të bëhen edhe bijtë e Zotit nëpërmjet misterit pagëzimit dhe mirësisë dhe antar të kishës. Kur u formua martesa? Martesën e ka formuar vetë Zoti Perëndi. Nëse ne lexojmë në librin e parë të Biblës në Zanafill, atëherë Zoti krijoi Adamin, nga brinja e Adamit pastaj krijoi Evën dhe tha, duke i bekuar, shtohuni dhe shumoni, pushtoheni botën. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht kur erdhi në botë tha të njëjta gjëra, duke thënë, atë që bashkoi Perëndia njeriu mos ta ndaj. Mrekullinë e parë që bëri Zoti Jezu Krisht e ka bërë në një martesë, pra në Kana të Galiles, kur ai vajti i ftuar një nga nxënësit e tij dhe kur atje mbaroi vera, atëre e tërshenjta Vigjesha Zonja Shëmëri u përkujdes duke thënë Zotit bëj një mrekulli për ta, bëj diçka për ta. Atëre Zoti nëpërmjet lutjes së tërshenjtë Zonja Shëmëri bëri të mundur mrekullinë e parë që ujin e ktheu në verë, për ta dhënë dhe një kuptim shpirtëror. Tashmë martesa në kishën tonë orthodokse, me bekimin e Zotit Jezu Krisht, nuk është thjesht një lidhje natyrale, thjesht si një ujë që rrjedh për të ripërtërir jetën, por është tashmë një gëzim, pra vera gëzon zemrën e njeriu dhe është një mister, një mjet që neve na çon dhe na bashkon me Zotin. Prandaj shumë e rëndësishme kryera e misterit të martesës në kishën tonë orthodokse. Apostulli Pavli në letrën e drejtuar Efesianëve thotë: Ju gra, nështrojeni burrave tuaja poshtë Zotit, sepse burri është kreu grua, sikurse edhe Krishti është kreu i kishës, dhe ai është pëtimtari i trupit, dhe ju burra, doni gratë tuaj si Krishti deshi kishën dhe dha veten për këtë. Pra, në martesë kemi një barazi, po kemi edhe një hierarki. Dhe Apostulli Pavli i jep edhe mënyrën se si një çift duhet të kombinohet me njëri tjetrin. Pra, gratë duhet i binden burrave, të dëgjojnë burrat sepse burri ka të drejtën të udhëheqë veten e vet dhe gruan dhe familjen. Dhe burri ka detyrë akoma dhe më të madhe, ta doj gruan si veten e vet. Dhe kjo bën të mundur ekzistencën, bashkëjetesën e një çifti në një kohë afatgjatë, por jo vetëm në këtë jetë, por edhe për te jetës, sepse martesa në kishën tonë orthodokse është e pasgjithshme gjatë gjithë viteve në këtë jetë të çiftit, por edhe mbas vdekjes çifti mbetet i martuar edhe në mbretërinë e Zotit, pavarësisht se atje nuk do të ketë më bashkim fizik, siç kemi këtu për të shtuar racën njerëzore, por çiftet dhe atje mbeten të martuar, pra jetojnë së bashku në prezencën e Zotit, në mbretërinë e Zotit. Prandaj është shumë e rëndësishme që çifti nuk duhet ta tradhtojë njëri tjetrin në këtë jetë, por duhet të qëndrojë besnik. Por dhe një pyetje, pse, sidomos e shikojmë rëndont edhe në kohën e sotme, ka një armiqësi midis burrit edhe gruas. Armiqësia dhe rivaliteti midis burrit dhe gruas, dhe mu themi sot martesa është në krizë, nuk vjen se Zoti i ka krijuar gjërat gabim, por vjen për shkak të mëkatit, egoizmit brenda çiftit. Dhe arsyeja është se çiftet të cilët bashkëjetojnë e kanë zgjedhur këtë marrëdhënie pa marrë bekimin e Perëndisë. Është e pamundur që dy njerëz të bashkëjetojnë, të bashkojnë jo vetëm trupin, por mendjen, shpirtin e tyre, nëse ata kanë përjashtuar Perëndin, sepse Perëndia krijoi çiftin e parë, Adamin dhe Evën, dhe Perëndia i bekoi, Perëndia i bashkoi. Prandaj, nuk mund të përjashtosh ti Perëndin nga ky mister. Kjo është arsye që ka njerëz të cilët në fillim lidhen me shumë dashuri, me shumë përkushtim, por vjen momente të vështira, kriza, kur njëri prej tyre nuk reziston tot, tradhton ose e kanë të pamundur të vazhdojnë të qëndrojnë bashkë me një tjetrin dhe kështu ndahen, duke i bërë dëm jo vetes tyre, por duke i bërë dëm edhe fëmijëve. Prandaj edhe divorci është një nga plagët më të mëdha të shoqërisë sotme. Dhe arsyeja është se njerëzit fatkeqësisht e largojnë Perëndin nga
bashkëjetesa ose martesa e tyre. Prandaj, që një çift të ketë një bashkim unik dhe bashkimi të jetë afatgjatë dhe furdhënës, duhet patjetër që të kryhet misteri i martesës. Por sa herë mund martohet një njeri, dhe këtu flasim për besimin ton të krishterë. Në kishën tonë orthodokse ka vetëm një martesë dhe ajo është një lidhje e përjetshme, si thash, jo vetëm në këtë jetë, por edhe në mbretërinë e Zotit. Prandaj në traditën e krishterë nxitet që edhe ai që ka mbetur i ve ose e ve të mos martohet, por të vazhdojë atë mënyrë jetese duke mos e prishur lidhjen martesore. Gjithashtu, në kishën tonë orthodokse, nuk lejohet që të ketë bashkëjetesë pa misterin e kurorës ose të martesës, sepse bashkëjetesa pa marrë bekimin e Perëndis quhet kurvëri. Dhe kjo është një keqje e madhe që, siç e folëm më përpara, është shkak dhe i divorceve, sepse Shën Pais Agjoriti, një shenjtor i kohëve tona, na ka thënë shumë bukur, në çdo bashkëjetesë pa martesë, atëre hyn djalli dhe e ndan çiftin nga njëri tjetri. Prandaj, 1 minutë para martesës bashkëjetesa është mëkat dhe kurvëri, 1 minutë mbas misterit të martesës bashkëjetesa është bekim. Po ashtu, në kishën tonë orthodokse nuk lejohet poligamia, martesa me shumë gra ose me shumë burra, aq më tepër nuk lejohet lidhja seksuale jashtë natyrore, pra lidhje të cilët janë jo heteroseksuale, dhe patjetër që të gjitha këto janë kundër asaj çfarë Zoti krijoi për njeriu, pra për një marrëdhënie heteroseksuale. Por divorci në kishën tonë ortodokse lejohet. Patjetër që kisha në ortodokse, si thash, nuk e lejon divorcin ligjërisht, por kur ka raste që është e pamundur bashkëjetesa në çift dhe ka disa kritere, për shembull, në qoftë se personi është larguar për gati 3 vjet nga familja dhe nuk ka dhënë të dhëna se ku është. Pra është një braktisje që i ka bërë familjes, mund të jetë burri ose gruaja, ose kemi raste të tjera kur kemi një dhunë sistematike dhe pa menaxhueshme në çift, dhe patjetër që në të tjera raste kisha për të ruajtur, domethënë, pjesën tjetër, atë me dhimbje e lejon prishjen e martesës. Por në kishën ortodokse, si thash, është mirë që të ketë një martesë, por për shkak të mëkatit të kurvërisë, që dikush i cili ka mbetur tashmë i ve ose e ve ose ka zgjidhur martesën, që mos të bjerë në kurvëri, kisha lejon dhe martesën e dytë ose të tretë. Dhe këto 2 martesa nuk bëhen me gëzimin ose me bekimin dhe me lavdinë e martesës së parë, por bëhen me një lloj pendese dhe kërkuar mëshirë Zotit për shkak të dobësisë së personit. Le të themi dhe 2 gjëra të tjera, në misterin e martesës kemi dhe disa simbolika që ne i përdorim, për shembull, çifti kur kryen misterin e martesës, ai merr unazën, dhe unaza në gishtin e çiftit do të thotë që ata, duke qenë 2 gjysmarrethi, bëjnë një rreth i plot dhe japin dhe marrin te njëri tjetri, ose ata kanë kurora në kokat e tyre, të cilët janë të lidhur me një fill, për treguar se tashmë ata u kurorzuan nga Zoti si mbreti dhe mbretëresha në mbretërinë e tyre të vogël. Por kurorat në kishën tonë ortodokse kanë dhe kuptimin e martirëve, sepse nëse do vini re, aty këndon disa himne edhe për martirët, për treguar se çifti ka për të përballuar edhe vuajtje brenda martesës, dhe ata së bashku duhet i ngren këto kryqe, këto vuajtje, dhe mos ta tradhtojnë njëri tjetrin. Çifti pin edhe nga një kupë e përbashkët të verës, që është gëzimi, por dhe i dhërimi që ata duhet ta ndajnë bashkë deri në fund. Dhe mbasi kryhet dhe misteri i martesës, atëre çifti merret për dore nga prifti, i cili ka në dorë ungjillin dhe fillon një rrotullim rreth kishës për na dhënë kuptimin se çifti do ta fillojë këtë udhtim së bashku për tek Zoti me anë të kishës, dhe vetëm kisha mund t'i mbajë ata të bashkuar, dhe nëpërmjet kishës dhe fjalës Zotit ata do arrijnë qëllimi final të martesës, që nuk është, siç thash, qëllimi në vetvete, por është një mjet për të vajtur tek Zoti. Por le të flasim në fund edhe për misterin tjetër, misterin e fundit në kishën tonë ortodokse, ose më mirë themi një nga
të 7 misteret, misteri i evqelisë. Misteri i evqelisë është ajo ceremonia e shenjtë ku prifti lyen me vaj të shenjtëruar dhe të bekuar besimtarin e smur dhe i lutet Perëndis për shërimin e shpirtit dhe trupit të tij. Ku e ka zanafillën ky mister? Ky mister e ka zanafillën te letra e apostullit Jakobi, i cili thot: nëse dikush është i smur, le të thrasi pleqt e kishës ose prezbiteret, prifterin, dhe ata ta lyen me vaj në emër të Zotit dhe lutja e besimit do t'i falë mëkatet dhe shëroj sëmundjet. Dhe këtu kisha e ka parë pra zanafillën e këtij misteri dhe ka kryer këtë mister që në fillimet e saj vet apostujt lyenin me vaj dhe shëronin çdo sëmundje dhe lëngat dhe episkopët dhe deri më sot. Dhe sa që një besimtar e kërkon këtë mister, kisha e afron, por në mënyrë të veçantë të mërkurën e madhe, pra ku besimtarët lyen me këtë vaj të shenjtëruar për shërim të shpirtit dhe trupit dhe për të përgatitur për të hyrë në pësimet e Zotit që kulmojnë me premten e zezë dhe në bashkim me Zotin në Pashkën dhe ose në ngjalljen e tij. Misteri i vajimit ose i evqelisë ka një shërim të dyfisht, pra të shpirtit dhe trupit, sepse njeriu është një qenie psikosomatike, trup edhe shpirt. Pra, dihet se pjesa më e madhe e sëmundjeve trupore vijnë për shkak të mëkateve ose sëmundjeve shpirtërore. Prandaj, ky mister bëhet edhe për shërim të shpirtit edhe të trupit. Pra, ashtu si për shkak të mëkateve shpirtërore vijnë sëmundje trupore, po ashtu nëpërmjet faljes së mëkateve vjen edhe shërimi i trupit. Kjo është arsyeja pse në kishën orthodokse kërkohet që para se të kryhet misteri i evqelisë ose këshillohet më mirë, njeriu që është i smur ose prindi për fëmijën duhet patjetër të kryejë misterin e pendim rrëfimit, sepse shkaku primar i çdo sëmundje personale ose që vjen nga prindit ose dhe nga vetë shoqëria njerëzore është mëkati. Prandaj, nëse ne kemi një mëkat i cili bësh shkak që të largohet hiri i Perëndis dhe të marrë të drejta djalli dhe pastaj ai të shtrëngojë shpirtin dhe trupin dhe të vinë vështirësitë, neurozat, sëmundjet dhe trupore, atëherë duhet patjetër të kryejmë misterin e pendim rrëfimit. Dhe kjo e bën të efektshme misterin e evqelisë. Se kjo është arsyeja që ka besimtarë të cilët janë lyer me vaj të shenjtë, por gjendja e tyre nuk ka ndryshuar, sepse akoma kanë mbetur mëkatar ose e kanë mëkatin brenda tyre. Ata personalisht ose kur janë prindër për shkak të mëkateve tyre vuajnë fëmijët e tyre. Dhe ky mister na tregon edhe rëndësinë që ka në kishën tonë ortodokse trupi. Trupi në kishën tonë ortodokse ose sipas konceptit krishter nuk është burgu i shpirtit, përkundrazi është bashkëpunëtor me shpirtin dhe ne nuk interesohemi për shpëtimin vetëm të shpirtit, por edhe të trupit. Prandaj dhe kryhet ky mister, pra për shërim të shpirtit, për ndjesën e mëkateve, por dhe për shërim të sëmundjeve trupore. Dhe kur një besimtar vjen dhe kërkon këtë mister, prifti e lyen me vaj të shenjtëruar mbas disa lutjeve dhe mbas dëgjimit të disa pjesëve të letrave të apostullit Pavlit dhe të ungjillit për të kuptuar se kush është shkaku i sëmundjes dhe pasi ndërgjegjësohet dhe është pendesa, lutja me porositë, atëherë vjen edhe vajimi i shenjtë dhe prifti e lyen duke thënë: O Zot dëgjona, o Krye Zot dëgjona. Dhe kështu kryhet ky mister tek besimtar në kishën tonë ortodokse. Në fund dua them edhe diçka tjetër. Një besimtar i krishterë ortodoks, i cili vizitohet nga një sëmundje, patjetër që ai duhet të drejtohet dhe mjekut dhe mjekësisë, sepse edhe këto janë dhuratë nga Perëndia. Por ka një rregull. Nëse ne na viziton një sëmundje dhe kjo është një sëmundje serioze, pra e rrezikon shëndetin tonë ose të fëmijëve, duhet patjetër të ekzaminojmë veten. Domethënë, a kemi mëkate apo jo? Dhe nëse kemi mëkate, nuk duhet të shkojmë të drejtohemi mjekut dhe mjekësisë, por duhet të shkojmë tek spitali, që është spitali i spitaleve, tek kisha, dhe të marrim ilaçet e Zotit, që është misteri i pendim rrëfimit për ndjesën e mëkateve, të marrim misterin e evqelisë për shërim të sëmundjeve të shpirtit dhe trupit dhe pastaj, nëse shëndeti ynë vazhdon të mbetet në atë gjendje, duhet ta pranojmë këtë si vullnetin e Perëndis, i cili për shkak të egoizmit ton dhe ekonomisë së tij që të na përuli ose duhet pranojmë disa vuajtje, atëherë ne do të drejtohemi mjekut dhe atëherë edhe mjeku do na japi diagnozën e duhur, por dhe ilaçi do jetë i efektshëm. Kjo është mënyra më e mirë për të trajtuar një sëmundje që është shpirtërore dhe trupore. Dhe është gabim që për problemet shpirtërore neve
të largohemi nga kisha, nga klerikët dhe të shkojmë te psikologët dhe po ashtu dhe për sëmundjet trupore, po ashtu mos i drejtohemi kishën në fillim, po ti drejtohemi me njëherë mjekëve dhe spitalet duke i bërë ata si një lloj perëndie. Dhe është vërtetuar që kur njerëzit kanë harxuar gjitha, edhe paratë, edhe kohën, atëre pastaj janë kujtuar për kishën. Por kjo është një rrugë e gjatë, prandaj le të bijem shkurt. Në fillim tek Zoti dhe nëpërmjet misterëve të kishës dhe orientimi që na japin ato, atëherë duhet drejtohemi edhe në vende të tjera për t'i bërë mirë vetes tonë, fëmijëve tanë dhe të afërmëve tanë. Të nderuar teleshikues dhe të dashur me Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të kujtuar ne kemi folur për të gjitha misteret në kishën tonë ortodokse, që janë 7, një numër simbolik, është misteri i pagëzimit, është misteri i mjerosis, misteri i falënderimit ynor, misteri i pendim rrëfimit, misteri i priftërisë, misteri i martesës, misteri i evqelisë. Dhe nuk mund të ketë shpëtim pa kryer misteret e kishës, sepse vetëm nëpërmjet këtyre mistere Zoti vjen edhe na prek. Dhe këto mistere kryhen në kishën tonë ortodokse, prandaj jashtë kishës nuk ka shpëtim. Mirupafshim në emisionin tjetër.